shkeljet vendimeve të përfaqësuesit ndërkombëtar dhe gjykatës kushtetuese. Dodik, një nacionalist pro-rus, refuzoi për një kohë të gjatë largohej nga posti dhe të vazhdonte të kryente detyrat dhe të udhtonte jashtë vendit në cilësinë e presidentit. Por Departamenti Amerikan i Shtetit mirëpriti vendimin e dorëheqjes së tij, duke thënë se ky ishte rezultati i përpjekjeve të udhëhequra nga SBA-t për të zbutur krizën në Bosnjë-Hercegovinë. Dodik është sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania për pengim zbatimit marrëveshjes së paqes së Daytonit, e cila i dha fund luftës në Bosnjë në vitet 1990, si edhe nga disa shtete europiane që e akuzojnë për rrezikim të paqes dhe stabilitetit në Bosnjë me politikat e tij separatiste. Pra Berisha Dodik doli nga lista pasi u largua nga skena politike, pra pasi dha provën formale, zyrtare, që do largohet nga skena politike e Bosnjës. Po, sepse qënia e tij në krye të Republikës Srpska nuk kishte, mund të sillte më pasoja, sepse ai është mbajtur gjithmonë si një person pro-rus, i ekstremit të djathtë dhe për më tepër mos harrojmë që edhe kur ka shpallur non grata, ai ka thënë që unë nuk më bën fare përshtypje që janë shpallur non grata, sepse unë nuk përfaqësoj interesat e SBA-s, po përfaqësoj interesat e Republikës Srpske. Megjithatë u thye. Dhe megjithatë u thye, sepse kam përshtypjen ka pas edhe jo vetëm hallin e tij, por edhe një vetdije për sa kohë u shpëtua dhe klani i tij familjar dhe klani i tij biznesit, besoj se ka marrë garanci dhe ka qenë pak vizionar. E njëjta gjë mund thuhet kurse si për Berishën, ne nuk mund të mendojmë që po i bëhet presion Berishës me anë të Dodikut, sepse Berisha marrëdhënien e ka me veten e tij, është autokrat, delirant, agresiv, nuk do t'ja di fare çfarë bëhet rrotull dhe ai marrëdhënien edhe të gjithë orgazmin e tij politike e ka me pushtetin. Asnjë gjë tjetër nuk e motivon atë të jetojë, përveç se të ketë pushtet dhe të bëj diktatin mbi një grup personash që për mendimin tim janë totalisht eunuk. Janë eunuk. Asnjë shpresë nuk kam nga ata që mund të dalin dhe të çojnë dhe thonë tani që zoti Berisha bëj dhe ti si Dodiku, i ka zgjedhur me dorë të gjithë deputetët që ka të emëruar në parlament, pikërisht që t'i ketë sklever të bindur që s'kan për të hapur gojën, sepse marrëdhënien nuk e kanë me Shqipërinë, e kanë me karikën e tyre, me portofolin dhe me pasuritë e voskra që kanë bërë. Kur nuk kam shpresë që Berisha dhe në rast se do arri të meditojë këtë gjë, patjetër që do e bëj vetëm për arsye të familjes së tij gjenetike, të familjes së tij të gjakut, për të shpëtuar pronat edhe për të ricikluar në Amerikë, sepse ai është i dëshkuar me vajzë, me djalë, me të gjitha. E vetmja gjë që mund ta shtyj, ta rimendoj, janë familja e gjakut, që është më e fuqishme, sepse ata po e mbajnë si Buratino në këmbë, edhe mosha. Këto dyja janë arsyet që mund ta bëjnë atë të tërhiqet nga politika aktive shqiptare, asgjë tjetër. Frok, dy gjëra. Unë në intervistën që kam marrë në janar të vitit 2022, pak ditë para se të ndodhte ajo përleshja e shëmtuar, do thoja unë, në oborrin e PD-s. 8 janarit. 8 janarit. Atë pak ditë më parë, 2 apo 3 ditë më parë, kam marrë intervistën me zotin Escobar, zëvend asistent sekretarin e shtetit, ai që përgjigjet për Shqipërinë, dhe ai mua në intervistën pa thënë tekstualisht, ne nuk do tolerojmë një Dodik të dytë. Dhe ju referua zotit Berisha. Po ndërkohë gjërat kanë ndryshuar. Në pushtet erdhi Trump. Shpresat temi në kampin e Berishës temi ndryshuan. Gjithë fushata e tij edhe për zgjedhjet e 11 majit nuk u bën në terren, po u bën në Washington. Ashtu ai nuk shkelte dot. Aty u hollën dhe parat më të mëdha. Tani, Departamenti i Shtetit ka thënë nuk do tolerojmë Dodik dytë dhe dhan prova ama me një administratë tjetër që i qëndrojnë të njëjtës linjë. Pra Dodik nuk u tolerua dhe Dodik u detyrua të tërhiqej për të largohej nga skena politike. Tani, fakti që vjen Trump ndryshon diçka në këtë rast? Jo, nuk besoj. Përkundrazi, sidomos kohët e fundit, Amerika përshkon në një vijë me atë çfarë ka në politikën e vet. Dhe jo në politikën e personave, nuk ka asnjë lidhje. Po doja të thoja që ashtu siç e përshkruat ju dhe intervistën, padyshim që politika amerikane dhe politika sidomos në këtë rajon është në zhvillim, është në lëvizje. Po, nuk e diet, mund të ketë zhvillime. Padyshim që ka dhe zhvillime, por marrim të dy, me që i morëm si dy modele,
Dhe sa... Pyetja është, a janë dy modele? A janë dy raste? E vetmja gjë që i bashkon është rajoni, asë gjë tjetër. Do me thënë, në një drejtim po shkon Dodik dhe në drejtimin krejt kundër të shkon Berisha. Në sens e them. Në kuptimin që Dodik si shpo vjet re, pa dyshim që nuk i ra murit në kokë. Do me thënë, nuk tha që unë e më poshtë Amerikën. Nuk tha që nuk tentoj të qoj në gjyq Departamentin e Shtetit. Nuk tentoj të akuzoj të bëj përqarjen në lidershipin e Amerikës. E sfidoj, sfidoj dhe gjukatën kushtetuese. Gjukatën kushtetuese në Shqipëri. Flasë për Dodik. Për Dodik. Po, e sfidoj. Po, pa dyshim. Këto kanë ndodhur të gjitha. Një gjë tjetër. Komisioneri ndërkombëtar, po prapë i e sfidoj. Se kishte gjithë popullin e vetë pas vetës. Pse është sanksionuar Dodik edhe pse është sanksionuar Berisha? Dodik është sanksionuar për